Të nderuar miq, u rikthyem në studio dhe do të vazhdojmë me programin e mëngjesit për ditë të mbarë këtu në Radio Televizionin 21. Është koha për bisedën e parë dhe sigurisht që është kënaqësi kur flasim gjithmonë me të rinj, të cilët janë mjaft kreativë, të cilët kohën e tyre e shfrytëzojnë për produkte pozitive. Kështu në fakt është edhe shembulli që do ta sjellim në vazhdim. Bëhet fjalë për Amar Isenin, djaloshin nga Maqedonia, i cili është në fakt nga Bujanovci, nga Serbia, i cili është në klasën e 7, por pandemin e ka shfrytëzuar në mënyrë pozitive. Amari gjatë kësaj periudhe ka krijuar një lojë kompjuterike. Sigurisht që për këtë shembull dhe për këtë iniciativë të tij do të flasim me Amarin përmes një lidhje të drejtë për drejtë përmes Viberit. Mirëmëngjes, Amar. Mirëmëngjes. Si këtë ditë, si po e përjeton suksesin dhe komentet që po bëhen për lojën që ke kriju? Suksesi po shkon mirë. Suksesi po shkon mirë. Kërë që i ta lojën, ka shku më shumë, ka shku suksesi më i madhë. Amar, gjatë kësaj periudhës pandemisë, kur shumë shok tuaj, apo të rinjë të tjere kanë shfrytëzuar, ndoshta për të luajtur lojrat të tjerëve, ti ke vendosur që të krijosh një lojë. Si e erdhi deri tek ky vendim? Kom pas një ide, për shembull, të marrën një lojë, sepse edhe si e bo heq ku gjo, thasht ja filloj me një program, mi mësu njërë me ndresh lojën, me programu, edhe e kom ndresh Time Zoid 100, më përpara, edhe kom ndresh edhe një qatër lojë, është bashkë e një po i kom ndresh e kom drejt pak, më kom pak më ndryshe. Kjo që po shohim duke që është verzioni i parë i lojës që keni krijuar ju, si do që tjetë, si u prit kjo prej familjes tuaj që ti po merresh me krijimin e një loje kompjuterike, e cila ka të bëjë edhe me ARM në këtë rast? Po, më së zanin e kom pas një ide me marru sikur me ARM-e, i këmë do arme ati për me fillu mi mit robotet ku t'i kje ati, sikur lojet atë qërë që kanë, sikur Counter Strike. Amar, si e erdhe deri te krijimi një loje, sepse ti e vetëm klasën e 7, dhe sa ka qenë e vështirë për ty që të bësh një pun të tilë, sepse të kryosh një program kompjuterik, veçanti një lojë, po besoj që do një ori shumë të madhe të kompjuterit? Po, hala i vogël jam, njerëzit, ju më gëzu, sepse pedin që i që ki shumë i ri, ka marru një lojë interesante. Loja ma interesante e ka ndresh. A ka qenë e vështirë për ty, pasi që duhet pas, thash edhe në erët, një uri të shumëta për teknologjin, për kompjuterët, që të kryosh një loj, ku ke mësuar që të kryosh një program të tjilë? Kështë, vala, edhe, s'kom pas shumë frikshme, ose me postu një loj, kështë, e këm dizajnu lojen, po më konë interesantë edhe e këm qitë mas internetit. Edhe ka shku e më madhe. Sigurisht, por po besoj që interesimi juaj për kompjuterët është shumë i madhe, po jo? Po shë. Amar, më interesantë të di për planet të tuaj, a kenë në plan që të realizosh edhe ndo një loj tjetër apo ndo një program tjetër kompjuterik? Po, mas do vjetëve kam plana për qera loje me qitë. Dhe deri më tani më intereson të di për mënyrën se si mund të shkarkoj njerës këtët loja apo ku mund të gjenë? Kështë,
kur e qita lojen, ja i kom vet bëmit, e kom kalzu bëmit tem, bab, e kom arru një loj, e s'kjo këshire, sa ani e këshiri. E lujti edhe sa e mira loja, tanam mas kur e qiti lojen, tana e qiti lojen ka fotografu edhe ka qiti lojen ati në Facebook, që e keni gjetë jo. Sigurisht, por nëse unë dua ta kem në telefonin tim lojen që e keni bërë ju, ku mund ta gjej? Shvala se kom drejsh për telefon e kom drejsh për kompjuter. Vetëm për kompjuter aktualisht? Po, mund është me hina për linket që i ka që babjem. Aty shkarkohet loja dhe mund kemi qasit gjithë. Keni pas për kraje nga dikush për të publikuar këtë loj, për të krijuar, të kanë ndihmuar komuna, apo qoftë dikush tjetër? Kështu, e kom përdor do aset sa isha i kanë pas në loj, hazard. Shu e kom ndresh atë e kanë pas hazard dhe që kom ndryshu pak më mirë, me dhëmë më shumë baza. Edhe asi, ma pëse më mirë. Por, qëka të pëlqen ty tjetër përveç kompjuterve? Qëka bënd tjetër gjatë kohës e lirë? Sepse, përbesoj që përveç kompjuterve t'i ledzon shumë. Mësën edhe anglisht, po kështu, sepse anglisht e është e domosdoshme në gjuhën kompjuterike. Po. Qëka bënd tjetër ti përveç kompjuterve? Ma, kështu e vëllaj, ma shumë mirë me kompjuter, e di ju mësu pak me programin, me kod, që programa ndryqin, i mësaj edhe ishti i shkrujet i në kompjuter atë, me një program që e kanë marru, me një program që e kanë qelëm, dhe që shoj shkru një kodet. Ke ndjek ndo një kurs të programimit, apo je autodidakt? Shtë, masësajnë e kërja një kompani për Prisma Games, të dojshë me mdimu mu me fillu me C# coding, për me pas original, ose me pas një, për me pas një original, shtë. Ne po urojmë që të keni sa më shumë suksese në punën që bëni, jeni vetëm klasën e 7 dhe ne presim edhe të tjera projekte, të tjera krijime nga ti, sigurisht që për këto ne do t'jemi në kontakt dhe do të flasim edhe për projekte tuaja në të ardhmen. A ke përmeshtu diçka në fund kësaj bisede? Jo. A marrë edhe njerë urime dhe miru do gjofshim hera dhe tjera për projekte tuaja të ardhshme. Faleminderit. Sukses edhe në shkollë. Ajde, faleminderit. Mirupafshim.